Hiç mos jam, ni në qashtu kanë me hup, qashtu kanë me nashgënjy. Kroacia fiton në dynja. Një cera për Kroacia. S'po di valla, i shola fiton në Shqipëria. Dhe sigura dihet, pasë mos me fituar Shqipëria, se është dhe një jonit, mirë po, nuk ka tragedi edhe me fitu kratë, se jenë mi stënd. Hiq mos jam, ni në qashtu kanë me hup, qashtu kanë me nashgënjy, pa ta vrej, 50.000 shikus, ata është dosht aty me shky shpirtin me dhonë. Po kur gjithë s'kam bo, kështu që njejt. Me shqirë po e shka me hup, se e lunë gratë, kënë lu gjithë akonën dhe për pora. Edhe ishë Jugoslavia, kërë akonën, kënë lu shmira. Kam që e Shqipëria, për shkova të të kratë të fuë. Ma të mirë se na janë, unë kam qef 100% me fitu Shqipënia. Vëlla, kam qef me fitu kra Shqipënia, më falni, po tash s'po di. Nuk po më nëjë që është me afurt, po qef jetë diçka tjetër, mundësia diçka tjetër, edhe tu për është një mënyrë edhe fatë është, nuk është veç që shpodin, po fatë është.